Mesazhet për Pashkën ortodokse dhe katolike në Kiev dhe Moskë kanë theksuar ndarjen e thellë që ekziston në Ukrainë, ku një konfrontim i tensionuar vijon të jetë në lindje. Kreu i Kishës Ortodokse të Ukrainës, Patriarku Filaret, akuzoi Rusin për agresion dhe bjellëzi, ndërkohë Patriarku i Kishës Ruse, Kiril, i kërkoi Zotit i jap fund ndërsa atyre që duan të ndajnë veç mas Rusin dhe Ukrainën. Katër gazetarë francezë janë rikthyer në vendin e tyre pas 10 muajsh të mbajtur peng në seri, bën të ditur Associated Press, Edward Elias, Didier François, Nicolas Henin dhe Pierre Torres, u gjetën me sy të lidhur dhe me pranga nga ushtarët turk që patrullonin në kufirin me Sirin. Grupi Islamik Jihad akuzohet për rrëmbimin e tyre. Katër gazetarët të shpallën të humbur që në muajin qershor të vitit të kaluar. Një autobus me 50 pasagerë në Pakistan ka humbur kontrollin dhe shpërplasur me një traktor. Nga aksidenti automobilistik kanë mbetur të vdekur 42 persona, ku në mesin e viktimave ishin gra dhe fëmijë, ndërkohë që 17 persona mbeten plagosur.